para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Heidi Bati dhe Romeon Veshaj po vazhdojnë të shijojnë në mas të madhe lidhjen e tyre. Dyqet të cilët u takuan në edicionin e tretë të shtëpisë për të famshme, kohë të shumtë janë duke kaluar me njëri tjetrin. Ata ndodhen aktualisht me pushime, ndonëse nuk kanë munguar me imazhe dhe videot e përbashkëta. Së fundmi modeli shqiptare i ka dedikuar një poezi partnerit të saj Romeos. Dashuroj çdo gjë që është ndryshe, e dashuroj adrenalinën, me ty ka kuptim. Dashuroj gjithçka që është e çmendur, dashuroj gjithçka të kripur, çdo gjë që gryhet, që mbetet, që të ndryshon për gjithmonë. Dashuroj gjithçka që lëgjur, pak si heronjt, dashuroj gjithçka që jemi ne. Ishin vargjet e Heidit. Dërsa Romeo, e gjeni do se çka bër? Ai e ka dërguar Heidin në Topanaja, aty ku jetojnë gjyshet e Romeos. Këtu e zbuluaj vet aktori për mes një video të postuar në rrjetin e tij social të Instagramit. Kjo është Topanaja, shpirti im. E solla zemrën time në Topana, shprehet Romeo, ndërsa në video shikohet Heidi që takohet me disa nga komshinë të Romeos.